Jemi në qytetin e Mitrovicës, tek një muze shumë e veçantë, i cili njihet për kristale dhe minerale të llojeve të ndryshme. Pra jemi tek Muzeu i Kristaleve të Trepqes, ndërsa për më shumë informacione rreth historikut, po ashtu edhe asaj se çka përmban brenda eksponatet të llojeve të ndryshme. Këto pranë vetes kam Ibrahim Musën, zyrtar i lartë për promovim në Muzeun e Trepqes. Përshëndetje zotri Musa. Përshëndetje nderuam, mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjetëm. Atëherë, zotri Musa, me në tërgu paka shumë dështa edhe për lokacionin sakt për gjitha ta vizitor që ende nuk e kanë parë këtë muzej. Po, realisht, ne gjendim në rajonën e Mitrovicës, do më në qytetin Mitrovicës, është këtu i është 13 km lartë Mitrovicës, do më në është në Stan Tërk, gjindet këj muzej, ofër minjerës Trepqa. Përkasish ky muzej është ofë vitin 1960, 64, 60 ka fillu grumbullimi dhe në vitin 1964 është hopë muzeu. Normal, iniciativë më hopë ky muzej ka qenë eminatorëve Trepqes me tërgu botës për pasurit dhe bukurit e kristaleve të Trepqes. Dhe tash, do më honë, ky muzej dhe në 2012 ka qenë menaxhim Trepqes, tash është menaxhim shtetit do të thotë, ne përkasish jemi punëtorë të Ministrisë Ekonomisë dhe funksionojmë kodë shërbimi gjeologjik të Kosovës. Sigurisht e tha që e tham edhe bashkë që për veçantin e asajna se qëfar ka branda, një do futeme që në mënyrë që edhe vetë shikuesit të shohen, mirë po edhe një nëzitje për vizitorët që të vinë dhe të shohen nga afer. Dhe se javlen të vizitorët këj muzej, sepse ka shumë lojet mineraleve, ta një do i shohen, mërana se qka përmbon këj muzej. Zotri Musa, përdori sa përfuteme edhe brenda në këtë muzej, sigurisht do ju do në shpjegoni më në detaje se qka përmban. Po, gjithësëse do fillojmë këto sporim me këtë blok diagramin. Në më thonë, këto pare u shekimi një blok diagram, ku është paracit minera Trepqa në 3D. Ky blok diagram më punu ndikon rrëth 50 vite me dorë. Në më thonë, ka gjelok të Trepqa dhe janë paracit gjitha elementet që gjindën minera. Trupa dzeror, i thojmë na me njërë kuqe, shkëmbet, koridoret, punishtet, do mënë, me ndohet që mrena në minjerë jenë hapur 1200 km ku punojnë dhe veprojnë minatorë. Por në ryshe minjera është hapë 14 dhe tash, ose 11 horizonte, i thojmë na. Diferenca mes horizonte është 60 metra, do më thonë, rrëth 800 metra në thëllësia është hapë minjera dhe tash. Normal, na si gjënë, lëkë, e dim që ka rezerva dhe ma thellë. Dhe në horizontën e 15, sepse e mbollëm timet, me onë shpime dhe është vërtetu që ka rezerva edhe ma thellë, gjithësë në talëmën të topën edhe këto horizonte. Dhe më thonë, në talëmën për ndryshe, në fillem, kur kanë fillu anglesë në vitë 1930, njërë profesionale me punu, horizontin ka posë ka 30 metra që shijet në blok diagram. Përveç këti blok diagrami, sigurisht ne dëshohem edhe këto pjesë ku është këndshme dhe përsyrin, se lërëm edhe punën që është bërë për të ekspozuar në këta hapsirë. Ndër vite ka fillu grumbullimi, do në pe vite 60 që përmena ma herë, dhe mëhonë mrena në muzej tash na i kemë për 1000-2000 eksponate. Ku? Ma shumë se 90% tyre janë të minjërës Trepqa që gjinë të ofërë. Por kemë edhe minerale që i kemë shkërby me shtetet ndryshmet botës, po ashtu e cekë edhe maherë që kemë fillu me pasëru muzejën me eksponatet tjera të rajonit Kosovë, sepse tash muzejë është tetror. E na në Kosovë kemë edhe tjera pasuni, dhe për këta ju të regojmë gjithë vizitorët ndryshmet nga bota. Dhe më thonë, mineralet kryesore janë nga liniti, që është mineral i plumbit dhe është majë nësishmi se ka përmbajt e lartë të argjendit. Sfaliriti është mineral i zingut, piriti dhe pirotina e mineralet e këtu janë 4 mineralet kryesore. Por, ka grupe lojë ndryshmet minerale këtu në muze dhe në minjerën Trepqa gjithsesi. Si pas studimi me arzike, për mbi 70 lojë të veçanta aty në mineralin taku detash në minjerën Trepqa dhe kjo e bënd veçant minjerën Trepqa ka rëshimi njerë janë botë, sepse përpos se ka shumë rezervat për mzingot tare të argjendit, ka dhe shumë lojë të mineraleve. Këto lojë të mineralë gjinën shumicën e muzeve në Evropë e ma gjerë, dhe më thonë, kjo përshamë është galiniti, që e cika më heret, dhe përpos që është minerali plumbit, edhe ka përmboj që shumë të lartë të argjendit. Përshamë sfaliriti është me ngjyrë të zezë, është minerali zingot, është shumë i veçantë si mineral në atë pjesën atë i po duket me të zezë. Piriti është, na i thëjmë edhe si orë i rejshëm, gjithësësi është mineral shumë i veçantë. Kemi shumë karbonate. Kuarcë është një ndër mineralet shumë karakteristike, këto, po,
domthon sepse kuarci hyn në mineralet e forta, domthon është shkolla e Mosit që mësojmë në gjeologji, domthon diamanti ka forcinë 10, ndërsa kuarci ka forcinë 7, domthon që përdoren shumë teknologji për prerje, për ndryshme. Po përveç kësaj pjese, do të thotë në këtë muzej janë të ekspozuar edhe eksponate të tjera në këtë hapësirë këto. Këtu i kemi disa eksponatet vjetra, do më thonë, mënyra primitive që është punu për para, këtu e nxjetë në për galerit në dryshme në minjera këtu mzingu në Kosovë, në Trebës, në Artonë, Kishnisë, Badovës, do më thonë se na e dim që për vit 1303 ka dokumenta që është përmanë Trebësha, por dhije që në atë ku është punu mënyrë primitive, dhe këtu eksponatet regojnë që shumë mati është punu këtu. Ndërsa në këtë pjesën tjetër, Trepsha për para ka funksionu me shumë njësi produse, ka qenë fabrika akumatora, dhe më thonë, ka qenë elektroliza zingot, ku janë prodhu superfosfate ndryshme, ka qenë shkritoria në Zveçan, ku gjitha elementet janë nda, janë shkri, dhe më thonë, edhe ari, edhe argjente, gjitha, dhe më thonë, formë bloqësh. Këto e kemi disa legurat zingot, e të kadmiumit dhe të plumbit. Ndërsa, dzeja Trepshës sot, shqitet si koncentrat. Dhe këtu i kemë disa boca ku qysh duket koncentrati. Minator të mrena në minjerë, hopin vrima, vendose dinamiti, shperthenash procedura qysh e nxirin, dhe këta material shkon në flotacion, atje bëhet blurja në ta mullite vetë, masa ne i bëhet flotimi i dzejes, me antre agencav kimike përfjetohet koncentrati i plumbit dhe i zingot. Dhe mrena që ti koncentrati i plumbit dhe zingot, për pos plumbit dhe zingot, ka dhe shumë elementet tjera për cilëse, are, argent, bizmut, kadmium, e shumë elementet tjera. Normal, aj që e blen këtë koncentrat edhe bëndarin e ti. Zotri Musa, përveç kësaj pjese, sigurisht në këtë hapsirë janë të ekspozuara dhe eksponatet të tjerat, sepse ju e përmendet përveç minjerës e Trepshës, ka në këtë hapsirë edhe eksponatet të minjerave tjera. Po, realisht, tashmë si muzeu shtetëror, na ja kena njës ka dalën me pasuru edhe me eksponatet tjera të Kosovës, sepse Kosova shumë e posne me minjera ndryshme. Këtu pare jo shikimi disa domthon kromite që janë gjithë në rajonin e Kosovës. Në Kosovë ka rezervat disa domthon të mëdha të kromiteve, po ashtu kemi edhe shumë rezervat magnezite. Kemi shumë material dekorativ, domthon mermere ndryshme, shkëmbi shumë të fortë që përdoren për kubza ndryshme në Kosovë, po ashtu kemi edhe disa shpella, domthon shpella gatime, se disa shpella tjera që janë zbuluar, domthon kemi shkëmbi ndryshëm. Këtu kemi për shembull një thoj mergele, të mëndë që përdojnë për cymento, atje të hante lezit është aja që përdojnë cymento, ndërsa kemi edhe, me të reku që në Kosovë kemi shumë rezervat në aja qymyrit, lignitit, do të thotë, i kemi tri bazenet lignitit, të mëndë është bazeni Kosovës, ku gjindit tani keku që përdojnë energji, është bazeni drenicës dhe është bazeni dugazin, të mëndë kena shumë miljard ato në rezervat të qymyrit, si shtet i vogël, por kemi shumë rezervat, të mëndë. Po ashtu, në këtë pjesën këto, i kemi edhe disa eksponate tjera që i kemi pru pej rajonit Kosovës. Këto janë disa lojopale, që i thujem si gurë gjysëm qmushëm, do më thonë, që përdorëm për ruza, do më thonë, ose onoza ndryshëm, që gjinë në rajonit Kosovës, në Magurës, të Zafës, të tjere tjere. Do më thonë, këto mund të themi që janë gurë gjysëm qmushëm, do më thonë, sepse janë shumë veçantë. Sa i përket edhe vizitorëve më interesan, sa është interesimi i vizitorëve të vinë të shohen edhe nga afër këtë muze, dhe ditët kër është muzeu i hapër, orarin, do është ta përgjith ata të cilët ende nuk kanë ardhur për ta parë? Realisht interesimi për me po këtë muze dita ditës po rritet, edhe po më nëmë na me kontribu për më rritë interesimi numre i vizitorëve. Na punojmë qdo ditë pune,
pejtetve dhe rinë kote, do më thonë, dhe normal tani është edhe me pagesë, është bu një pagesë simbolike për vizitorët, por gjithësëse numre vizitorë po rrite, do më thonë, dikon shkojmë rrëth 10.000 vizitorë në vetë, por mendoj që koha e pandemisë pak e ka stopuat numrin rritje, por tani kemi fillu prapë dhe mendoj që kena me vazhdu më rritë si muze. Ne, kështu, zotri Musa, po kalujem e rrëth e rrëtë të këti muzeu, që sigurisht të shikuesve t'ja ofrujem edhe pami nga apër se qëfar përmban, dhe jo, mena të regu se qëka është ekspozuar në këtë pjesë. Realisht, të shumitë e antrepsh, në këtë pjesën këtu, për shamë, kemi diso që kemi marrë, ne i ka ndoru, ose kemi njës për i rajonit Qipërisë, për shamë, të e në diso eksponatët rajonit Qipërisë, ndërsa në atë pjesën aty, janë disa lojopolës të rajonit të Maqedonisë, qëto këtu, ndërsa tjera prapet e cika ma erët se këtu shumica janë pej Trepçës, i kemë do peshtitër tjera në atë kandin tjetër, do i të regoj tani. Këtu para josh e kemi një maketë, do më thonë, ose mundu me thonë, kjo të regon një vend punës se si punohet më nëra në minjerë, do më thonë. Është punu nga një ish minatori Trepçës shumë kohë përpara, dhe ma, këtu është zëtari kësor, kjo është ndimësi ti, kjo është makina shpuse, e cila hapë vrimat, dhe masën të e vendusë dinamiti, dhe shpërthen, masën e është ekipe, e cila borë cien dhe dhejrës të theqojnë atje në blurje. Dhe ma, është tipik një vend pune, i thojmë punisht e mrena në minjerë si doket, dhe ma, ku punojnë minatori. Kështu që edhe një mënyrë e punës, se si bëhet në minjerë, është e ekspozuar këtu në muze. Dhe të shrijet sigurisht edhe ato vështirësit që e bëjnë ata punëtorët e cilët e kanë ditë për ditë. Puna në minjerë është, mund të temi, kogja e vështirë, por minjera Trepçës për fatë mirë, ka shumë eksperta, ndryshumë, tu janë njësë për inxinjere, geologë, zëtarë, teknologë, geodetë, tjere, por ka edhe shumë minatorë, eksperta që me të vërtet din të ta bëjnë këtë punë shumë mirë. Edhe pse është shumë e vështirë, por din të ta bëjnë shumë mirë dhe mendoj që javlen të vizitohet këtë muze, për shkak se këtu janë paraqit mineralet shumë veçanta të minjere Trepçës, si dhe trajonit Kosovës, po ashtu që këtë kondi qëto që posilet, janë disa minerale që na i kanë dhuru për shtetet ndryshme të botës, vizitorët ndryshme. Kanë ardhë, kanë po dhe në kanë dhuru, ndërsa tjera të nalte dhe këto poshtë, janë të minjerës Trepçës. Sigurisht, këto në muzej jeni një staf të cilat ju e bë një punën me shumë dëshirë, mirë po me interesonat dhe të këtë pjesa e ruajtjes se këtyre mineraleve dhe sa është e vështirë kujdesi, sepse janë dështa edhe shumë viteve ma herët dhe duhet një kujdesi veçantë. Gjithsesi, ne si staf funksionojmë shumë mirë, bashkëpunojmë shumë mirë dhe detyrat gjithsesi ka vetat, dikush me prit vizitor, dikush me i ru, dikush me i regullu dhe normal është e vështirë, sepse këtu pas një kohë mineralet fillon ajo procesi alterimit, i prishet, diso sepse janë mineralet sulfure, kanë përpojtje të lartë sulfit dhe për atë shkak, po ne jurim gati ko pas kohë, i pastrojmë, po pa i kemi zyrtar teknike edhe profesional që e kryin punën me shumë knasi. Zotri Musa, në qofë se nuk kemi haru diçka me e përmend, ndoshta ka sigurisht edhe shumë për të foljur, sepse ka shumë qka të prezentohet, e qka jo mbetit shikuzve, është që të vinë, afer edhe të shohin vetë, sepse ju jeni këtu në pritje të atyre vizitorve. Kanë mundot knasur, kanë mundot knasur, kanë mundot knasur. Ne kemi vizitor për shtetëm ndryshme të botës, realisht. Kemi pas vizitor shumë të rëndësishëm këtu në muze, dhe mendoj që javlen të vizitohet edhe nga qytetarët e Republikës Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit juve, është kënaqësi më e mirë.